Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në orën nacionale. Sonte pranjush do t'jem unë Malcër Fusha. Mirëmbrëma dhe nga unë Benita Musolli. Gjatë ditës së sotme Kosova përjetoi një dridhje të tokës të lehtë ku fuqia e kësaj dridhje ishte 3.1 shkallë të Richterit, por kjo nuk kishte tërmet. Ishte vetëm dridhje e shkaktuar si rezultat i çkapjes e luftimit të korrupsionit në Kosovë. Që nga orat e para të mëngjesit, njësia hetuese e Prokurorisë së Kosovës kishte filluar bastisjet në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë e Drejtësisë, në banesën e Ridvan Muaremit, Ridit, e për të vazhduar tek fura e tij buk e zemër. Në këtë aksion u arrestuan Ridvan Muaremi dhe dy zyrtar të Mintit, Hafiz Gara e Irfan Lipovica. Në njoftimin e dhënë nga Prokuroria e Kosovës, këta persona janë arrestuar në ndyshimin e veprave penale, keqpërdorim i detyrës zyrtare si dhe dhënje të ndihmës në kryerjen e veprës penale të keqpërdorimit të detyrës zyrtare. Ekipi nacionales ka qëndruar që nga mëngjesi i hershëm në të gjitha lokacionet ku ka ndodhur bastisjet. Pamjet ekskluzive nga këto bastisje i ndjekim në materialin e radhës. Ora për momentin është 6:30, kemi ardhur në afërsitë e Ministrisë së Drejtësisë pas planimit të informacionit se pritet me pas një aksion të policisë së Kosovës në Ministrinë e Rezeta Ajdarit, këtë që ndërlidhet me skandalin e grurit edhe vajt për cilën kemi raportuar në Gazetën Nacionale. Deri më tash situata e qetë, mirë po, policia ka filluar me bastisje në restorantin Buke Kryp, që është pronë e Ritit si shmijet në përgjime, edhe gjithashtu në banesën e tij. Ne kemi siguruar pamja edhe nga atje dhe jemi në pritje që policia e Kosovës ta vazhdojë aksionin edhe në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Tash për momentin ora e ka kaluar orën 8 dhe në Ministrinë e Drejtësisë dhe Industrisë, ashtu si që kemi thënë, kanë arritur njësia e policisë e Kosovës bashkë me hetues dhe prokuror të rastit. Ata tashmë janë në pritje që të hyjnë në objektin e Ministrisë së Drejtësisë dhe Industrisë dhe të merren me hetime të lidhur me skandalin e grurit dhe vajit. Thank you.
prapa meja, aktualisht ka hyrë policia e Republikës së Kosovës, për, si pas informacioneve tona, për të arrestuar Ridvan Muharremin, i cili është përmendur në aferën e vajit dhe të grurit, cilët i ka publikuar Gazeta Nacionale disa javë më parë. Ridvan Muharremi është pronar i furrës Buke Zemër, në të cilën qëndron vazhdimisht kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ne do vazhdojmë të jemi këtu për të sjellur pamjet ekskluzive të arrestimit të Ridvan Muharremit, i cili përmendet në aferën e vajit, vaji i cili është bler por nuk ka ardhur kurrë. Pra janë 300 mijë euro në pyetje, të cilat dyshohet se janë keq përdorur dhe njëri nga njerëzit që është pjesë e këtij keshpërdorimi është edhe Ridvan Muharremi, banesa e cilit është këtu diku në këtë objekt ku po qëndron policia e Republikës së Kosovës. Siç mund të shihni, atje në lart janë 3 vetura të policisë së Republikës së Kosovës, të cilët e kanë bllokuar një pjesë të rrugës dhe po e kryjnë aktualisht arrestimin e Ridvan Muharremit Ridit. Kemi ende punë, edhe pak. A ko flet arrest për zotin Muharremi? Ende nuk kemi flet arrest. A është ai këtu brenda, ka qenë këtu brenda gjatë kohës bastisjes? Normal është pronari i banesës, pa të shkryet bastisja. Më bërgu në pak për banesë. Është konfisku diçka për policisë? Normal i ka dorëzuar këtë gjitha materiale se i kemi përgatit me kohë. Jemi përgatit për të vërtetën. Thatë se i kemi këtu organet të rendit. Po, keni mujtë me lezu me përcjellë. Keni mujtë me përcjellë para 3 dite, ka qenë një reagim të cilin e ka drejtu opinionit publik për mes televizionit zoti Ridvan, edhe është njoftu opinionit dhe njoftu të gjitha organet të rendit. Përveç këto, a ka pas bastisë ndonjë prunë tjetër të... Jo, bro, s'ka kur gjo. Ka materiale, prova të cilat në një mënyrë portali e cili tash po thonë Berat Bozhala, letjet Berat Bozhala, letjet kush donë, kjo është shteti Kosovës, ku çdo qytetar ka drejt të shprehë shqetësimet dhe reagimet e veta. Mendoni se ka prova të mjaftueshme për të dëshmuar pafajsinë që po e përmendni të zotërit? Absolut nuk dyshoj. Absolut nuk dyshoj. Janë dorëzuar ato deri më tash? Absolut, të gjitha në mënyrë perfekte janë përgatitur me kohë. Që nuk ka pas bastisë në lokacionet tjera, ka pas kolecët dhe të furare? Urna? Pa, shëqare tash, e mundi me di që në drathana tila ndodhin situata kolateralit, mund që ditë pse bash zotin Ridvan, kur s'ka lidhje me gjitha ato punë të cilat janë publikuar për mes portalit të zotit Berat Bozhalës. Në përgjimet e publikuara, vërejt implikimi i qartë i zotit Muharremi, a ka ndë një pozit në institucionet Kosovës që na nuk e ka? Asë një pozit nuk e ka. Asë një pozit nuk e ka. E si është implikum këtë rast? A? Si është përzin këtë rast? Si është përzin kur gjën këtë rast, ka mu njohtu opinioni për gjitha. Nuk është përzin kur gjën. A është i lirë aktualisht, zotit Muharremi? Urna? A është i lirë aktualisht? Po i lirë është. A është ftu në stacion policor? Jem ende të i kry procedurat e bastisjes, kanë do regula janë, për cilat ma vonë do t'jenit një ftu në veshkë një durim, apo më lëshani të shkaj se ku mi kry punën të të E për të gjitha këto zhvillime, natyrisht që interesi të gjithëve është të dimë nëse do të pasojë shkarkimi i Rozeta Hajdarit. Për këtë gazetarët sot kanë pyetur kryeministrin Kurti për të dhënë komentet e tij, por si orallëherë, lokacioni ku ndodhet ai determinon edhe fjalët e cilat i thot. Ndonë se nuk dyshojmë që ka pasur qefti përgjigjet në pyetjet e parashtruara. Vendi ja determinoi që t'i sugjeronte gazetarëve për të aplikuar në masën e tretë të eficiencës energjetike. Të gjitha këto informacione të cilat i dha Kurti, relevante apo jo relevante, i ndjekim në vazhdim. Për derisa në objektin e Mintit, po edhe të restoranti Buke Zemër janë duke u zhvilluar bastisje që nga orët e para të mëngjesit,
gjithmonë në lidhje me aferat e raportuara dhe të zbuluara nga Gazeta Nacionale, afera që i njohim si afera e Vajt dhe afera e Grurit, këtu te Kino Armata pritet që të jetë pjesëmarrës edhe kryeministri Kurti në lansimin e masave të reja për pajisjet eficiente. Ndërkohë ne po e presim atë që ta pyesim nëse do të shkarkohet apo jo ministrja Rozeta Hajdari, se përfshirë në keqpërdorimet të rezervave shtetërore. Kryeministër, a do të shkarkoni Rozeta Hajdarin? Eficienta. A do të shkarkoni Rozeta Hajdarin, kryeministër? Si që patë edhe vetë, shikues, kryeministri Kurti edhe këtë radhë zgjodhi që të mos prononcohet në lidhje me aferën më të madhe të zbuluar, me keqpërdorimin më të madhe të zbuluar në rezerva shtetërore, ato që i njohim si afera e Vajt dhe afera e Grurit. Ai tut i tha se nuk do të deklarohet për asnjë çështje tjetër përveç çështjes për cilën ndodhet sot këtu te Kino Armata, ku po bëhet lansimi i masave për subvencionimin e pajisjeve eficiente. Ky numër duhet të ulet dukshëm. Unë sot jam shumë i lumtur që kemi bërë thirrjen bashkë me Ministrin e Ekonomisë për masën e tretë të eficiencës e energjisë. Kësisoj, të gjithë qytetarët e vendit tonë, të cilët aplikojnë për këto masa, do të përfitojnë subvencionim. Besoj që duhet të organizoheni pak më shumë për pyetjet, se s'mund të dëgjoj kur flasin tre veta për njerë. Kur do të prononcohet? 45 ditë do të jetë thirrja e hapur. E tash ne kemi një koktej modest aty për këtë masën e tretë të energjisë, për eficiencë të saj e për çështje tjera jashtë eficiencës që s'pjo intereson, deklarohemi gjatë ditës sot. Kryeministre, janë tërheq tre polit. Kryeministri tha se do të deklarohet sot gjatë ditës në lidhje me zhvillimet e fundit, pra me arrestimin e zyrtarëve të Mintit, po edhe pse kryeministri na ftoi të kuptoj, duket se mbrojtja e afërt nuk është shumë dakord me këtë, pasi e kanë rrethuar kryeministrin nga të gjitha anët dhe nuk na lejojnë që të afrohemi, të marrim pamje ose të bëjmë pyetje tjera. Gjithsesi kryeministri Kurti tha se sot gjatë ditës do të prononcohet në lidhje me zhvillimet e fundit, ku siç e thamë edhe shumë herë janë të përfshirë zyrtarë të Mintit dhe miku i tij Ridvan Muarremi. Për të gjithë ju që planifikoni të udhtoni këto ditë, na lejoni t'ju njoftoj me opsionin më të mirë të udhëtimit ajror, aeroportin e Kuksit. Për t'u njoftuar me të gjitha fluturimet dhe shërbimet që ky aeroport i ofron, vizitoni faqen e tyre www.kuiport.al. Ndonë se kryeministri Kurti nuk i komentoj këto ngjarje, partia opozitare LDK mbajti për t'u një konferencë për media. Berat Rukiqi, zyrtari i lartë i LDK-s, tregoi për media qëndrimin e LDK-s në lidhje me arrestimin e dy zyrtarëve të MINT-s dhe Ridvan Muarremit, pronarit të lokalit Buk e Zemër. Ai theksoi se ky arrestim tregon një pjesë e mozaikut të sistemit korruptiv të instaluar nga LBV dhe vlerësoi se dorëheqja e ministres Rozeta Hajdari nuk mjafton. Mediat kanë bërë një punë të jashtëzakonshme hulumtuese dhe para publikut kanë shpalos fakte të rëndësishme që sot kulminuan edhe me aksionin e organeve të rendit dhe të zbatimit të ligjit. Fillimisht dua të theksoj që ky rast është pjesë e mozaikut të gjerë dhe të gjatë të sistemit korruptiv dhe kriminal të instaluar nga lëvizja vetëvendosje në të gjitha nivellet e qeverisjes. Lider demokratike i Kosovës inkurajon organet e rendit dhe zbatimit e ligjit, vazhdojnë punën e vetë profesionale dhe të pavarur në këtë rast dhe në gjitha rastet tjera me elemente korruptive dhe me elemente kriminale të këtij pushteti. Gjitha faktet e publikuara deri tani na bëjnë besojmë që në aferën e rezervave shtetërore kemi përfshirjet niveleve më të larta politike të kësaj qeverie, po flasë për nivelin më të lartë politik. Prandaj, edhe hetimi duhet të mos ndalet tek zyrtarët dhe tek sekseri Ridvani, po duhet të përfshijë gjitha nivelet e qeverisjes. Dorëheqja për ministren nuk mjafton, e njëjta duhet të largohet nga i vend
dhe të jep përgjegjësi para organeve të rendit. Pra, kërkesa për dorëheqje për të është e vëndshme, dhe më thonë, ne duhet ta shojmë atë para organeve të rendit. Nuk mjaftojnë vetëm arrestimet që ishin, duke pa përgjegjësinë e drejtë për drejtë politike të ministres këtë rast, dhe jo vetëm të saj. I bëjmë thirrje pushtetit që të mos i pengoj hetimet, rasti i kaluar i Zotit Nagib Krasniqi dhe disa raste që tjera kanë dëshmuar një zëllë të pushtetit që edhe përmes foltorës parlamentit të sulmojnë organet e rendit, të sulmojnë prokurorët, prokurorin, gjyqësorin, dhe kjo nuk duhet të ndodhë. Ky pushtet duhet të vendisohet që shtyllat e funksionimit të shtetit janë të ndara dhe duhet të ndaloj njëherë e me parë gjuhën akuzuse, linçuse ndaj çdo kujt që është kundër, e sidomos ndaj atyre që e kanë për detyrë luftimin e krimit dhe korrupsionit. Jo vetëm për këtë qeveri, po për gjitha qeverisjet në Kosovë. Siç kemi paralajmëruar me fillimin e sesionit të ri të Parlamentit të Republikës së Kosovës, ne do të kërkojmë dhe do të angazhohemi për themelimin e komisionit hetimor për këtë rast. Ndaras prej asaj se çka kryen hetësia me elemente penale, puna e këtij komisioni hetimor do të fokusohet me adresu dhe me gjetë sakt përgjegjësinë politike të niveleve të pushtetit, duke filluar nga kryeministri së poshtë. Siç e thash, ekziston edhe një vendim, cilin mund ta ndajmë juve, është edhe publik, më ndaj është vendimi i qeverisë që në një formë ka hapur rrugë shkeljes së gjitha procedurave, edhe realisht e ka bërë këtë punë të lehtë për sekser dhe për njerëz totalisht jo kompetent për të marrë me parat tona, me bukën tonë, me rezervat shtetërore të vendit. Ministria, siç e dini, në vend që të merret me përgjegjësitë të veta që i ka aty, është marrë me mediat, është marrë me paditë ndryshme dhe ka treguar një shkallë të lartë inkompetencës, jo vetëm këtë situatë, por edhe në situatat e tjera, njëjtë siç ka vepruar komplet ky kabinet qeveritar që duhet të shkojë sa më shpejt të jetë një e kaluar për Kosovën. Një kompleks banesori pa parë deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Ndiqeni në vazhdim. Tani vazhdojmë në një storje për gurthyës, që për ndryshe, jo, Berat Buzhala nuk është i përfshirë aty. Bëhet fjalë për fshatin Stanishor në Gjilan, në të cilin operojnë gati se 10 gurthyës. Numri i lartë i këtyre gurthyësve në një hapësirë të tillë është duke shkaktuar mjaft të lashe për banoret e fshatit. Siç duket, kompanitë aty funksionojnë kryesisht në mënyrë legale, ndonse është mjaft e çuditshme se si është dhënë leja gjithë këtyre gurthyësve në një perimetër shumë të vogël. Anita ka vizituar këtë fshat ku na ka sjellë më shumë detaje për rastin. Ta ndjekim. Unë kam licencë, unë kam lejen. Unë di lejen që kjo, po lejen e kemi marrën prej bashkëpunëtorëve kriminal që ekzistojnë prej qeverisë deri kopusht. Me këtë kuptimin e fjalës, nëse do të thotë. Ty pas ka met me çit drejtësinë vendi? Jo, s'ka meta. Drejtësinë s'm ka met. Ne kemi edhe me ran. Po ndryshe. E thiri policia. Pa thirrësh lirë.
Po e thire. Desh po të jap telefonin. Po e morë ti drejt me ardh këtu. 6 gur 2 sina të erdhe këtu tasha? Ka vetë 6 kush janë? Po vetë 6 tina. Për privatë. Unë paguaj tatim për këto. Unë paguaj tatim. Ti s'pagun tatim. Unë paguaj tatim më shumë se ti. Ti s'pagun kur gjë. Po s'ka lije ti për çfarë? Ja bzorën. Kjo është pronë jam. Ti nuk i drejt me ardh këtu. Unë nuk e di pse ke thirr, ç'ke thirr pa vetë. Kam me vetë ty. Po se vetëm kjo është jam. Po jo zotri. Ti se vetë kërkon? Jo, vetë, dëgjoj mirë. Vetë. Po ma ka dalë çka? Shumë gabim keni bërë që ignorën këtë mënyrë këtu. Zotri. Kjo shumë gabim është. Unë paraqiti ju pa di voj. Veç pak. Shumë intereson. Cila gazetë tini a kush jeni? Kjo është kjo pronë private. Kjo është pronë e shtetit që keni privatizuar në mënyrë korruptive ilegale. A ki fakte? Kom fakte zë, a ki fakte? Jo drill në unë. Pse po drillesh? A ki fakte? Çefi drill. A ki fakte? Shko, janë organet kompetente që mirën atë. Organet që keni mos ka domë prallë këtu. Organet duhet të zgjidhin. Sa sot kush jet? A sumizon kush jet? A di kush jam unë? Çfarë? Ka fikë kush jetu? Sumizon kush jeti? Unë të përgjigj na me çka dush. Dush, ç'ka problem? Çka dush? Po. A po më luftu deri në fund, po ju hiq pikë dush. Të kanë me Juve. Ti a? Po. Vesh ti a? Unë e vogël beje. Allaj vogël. Allaj vogël. Allaj vogël. Pas ju sinë. Pasha zoti. Pasha zoti. Jo se ngjesh vogël ju sjell. Lëni kamerat edhe okay. Hesni. Ai ti të ndjek të gjitha rregullat të cilat janë për gurtësinë. Çfarë? 100% nuk muaj me thonë. 90% jemi. Ka... Mos na rrej se jemi të kish kujdes të fol me mua. Edhe ti kish kujdes të fol ti me mua. Kish kujdes. Se për ndryshe, fol më ndryshe. Hajt fol më ndryshe. Unë po them çështu. Ti je shqiptari i vetëm që janë kosh për llogarime për këtë servë që ti shka janë. Po marrë më rrotut me ta. Po çish më pse? Po çtu 200 familje hajn po, ka ti zotni. Ti do të helum dhe thonë ata për menimin tënd. Ti afë shef, ti po shit. Po shihin të gjegja jote, zemra jote. Shkem të shtia, shkem të shtia. Shkem të shtia, unë lejnë e ku marrë për shtetit, për komunës. Nëse diskuto lejnë, se di që i keni marrë lejnë. Kishka më folë me muhis për këtë punë. Interesant mërë, ti s'ku kështë njeri. Ama nuk e ki largë, i kur thyzë, ma e me shë po thamë. I vetëmi shqiptarë është ta një shorë, ankohet. Për krejtë serve, nuk kam që s'ka ankesa, pi serve. Ka, normal, se ka plion, ka kapak. Por nuk ka që si, që si ankesa, si për kështë që shkojnë e thirë televizionin, e vjen ekstra vesh për manku. Një prej kurthysve matë maje cili opera në Stanishar është Kofix. Banortja në anku që kjo kurthys nuk posëdon leje për operimin kaqë të madhë, kaqë të gjërë që është duke bërë në këtë fshat, i nga të utaku me pronartë me pytë se a kanë leje nga ministria, dhe komuna e Gjilanit, apo Nove Bërdës, për të operun këtë hapsirë. Si pas pronarve, ata i posedojnë të gjitha lejet dhe janë të këshkuar si pas ligjit. Që kjo është të certifikata biznesit që operojna prej ARBT-s, që kjo është pëlqimi nga Agjensioni Priori Kosovës, në të cilin i bashkangjitë të tana kontrata, e cila vlenë 10 vite, 2023-2033. Do më thonë që të kontrata këni marë në vitin 2023? Po. Do më thonë para një muje e kemi vazhdu. Oshtë vazhden i kontratës ma hershme. Tash kjo është e reja, e cila vlenë 10 vite. Tu i kemi licencën për leje të aktivitetet veçanta, së operacionit, këto që është vende i punës. E kemi edhe licencën e shfrytëzimit, e cilën e marëmi në burin brej kodrës atje në altë. Tu e kemi edhe pëlqimin komunarë, më dhe që kemi drejt me punuën edhe nuk i pengon kërkujt. Edhe këtu e kemi lejen prej Ministrisë Mjedisit. Dhe në 2027. Në më thona jemi vitin 2023. Edhe këtu e kemi edhe licencën për hulumtim, që kemi drejt hala me uzgjeru, dhe me vazhdu punën pa kun i farë problemi. Minimum 2 km jemi largë prej shpia. Më tonë pjanës tjetër, fshati koretisht, edhe fshati Stanishar, 2 km minimum jemi largë. Ta është si pas ligjit edhe regullat që jep shteti, ne jemi në regullat. Rënda 200-300 metrave, kjo është gurtuesi numër 2. Kjo është kurorja Abi SHPK, cilët e kanë vendosë edhe një leje të cilën e kanë marrë nga Komisioni Pavarur për Minjera dhe Minerale. Ato i përshënë licencën e shfrytëzimit, licencën e separacionit. Këtu po thotë të gjitha
si pas kësaj, kërë kërthys operan në mënyrë legale. Mirë po, a më në shpëkapat bëjan qatë pjesën? Një kërthys, dy kërthys, tre kërthys, me një hapsir prej 200 deri në 300 metra. Kur ju është dhenë leja këtë në kërthysve, nuk e dine se komisioni pavarur për minera dhe minerale, e ka matë këtë hapsir. Jetë kërthys me një kilometr, ku duket paksa e qytetshme, se që shë janë dhonë këto leje për këta kërthys. Po vazhdojna te kërthys nëmër 3. Nuk po shumë e veshtir me i gjithë kërthysë, që janë ofër njëni tjetërit, që po besoj që ju kanë hi edhe në meqë. A unë në shmetirë të nërën me pytë nëse... Në kërë të nërë të nërë, të të nërë në pësërë nësë. Po a unë shmetë një numër telefonit që me thirë na? Jo. Me pytë? Jo. Ta shkjo përna ba neve me ndyshu që ju nuk keni licencë, për dërësojnë duke insistu që mësme... A dhe që tërë ditë kontrolojnë, atë me e në qesheni licencë. Po, së më në marrë na qëtë ditë për shkak se... Kjo kompania, njona për kompanive, po refuzon që më na jef licencën edhe më na tregu se a janë duke operuar në mënyrë legale apo në mënyrë ilegale. Si pas punëtori të përthë që prënori, menageri dhe gjitho përgjelës tjetër gjende në pushim. Kjo është pluni i të mërshëm i cili është duke dollën nga këta gurthyës, të cilët nuk janë duke e ujitur hapsiren për rreth, që me ndalu këtë pluhën, mus me u shpërndo edhe në zonat dhe të cilat nuk janë duke operuar. Kjo është gurthyësi nëmër 3. 100 metra me largë. Ko kanë të regu pak ma kreativ se ja pas kanë vendohë se emrin guri, gurthyësi guri. Tani, në momentin që ne gjindemi në fshat, 7 gurthyës duke punuar që nga ora 7 e mëngjesit, deri në orën 5 pas dite. Nëse përmuni me vrejt, vazhdimisht po ka levizet e kamioneve dhe peshave shumë të rënda, cilët janë duke e dërguar materialin e mbledhur këtu në të gjitha komunat e Kosovës. Na pohon kamionet të cilët janë nga Vushtria, Ferizoj, Podujeva, Gjilane. Do të thonë, tër komunat e Kosovës janë duke u furnizuar me materialin dërtimi në këtë zonë. Çka për banorët, të cilët për shkak se ndihen të friksuar nga kërcënimet të cilat e kanë marrë nga pronarët e kurthyesve, refuzojnë të flasin. Mirë po kjo zonë është e banuar të 10% nga qytetarë serbë, të cilët kanë vendosur të heshtin me mirë se sa të kemë probleme me pronarët e kurthyesve. Stanishori është fshat cili është i banuar të 10% nga qytetarë serbë të Republikës të Kosovës. Ashkën një prej arsyeve sepse qeveria dhe komuna nuk janë duke ndërmar as një hap tashe 15 vite. Për dërisarit Banmar, Remi është arrestuar si biznesmeni pa sukseshëm. Në vazhdim ju sjellin një histori të një personi i cili suksesin e ka të garantuar. Gazetari ynë Burim Pacolli e ka të qartë vizionin e tij për të ardhmen. Kursimet e tij prej 4000 euro dëshiron të dyfishojnë në 8000 euro. Më në fund ai ka vendosur që të ndërmarrë hapin e shumë pritur e të rrezikojë duke investuar paratë e tij. Këto momente mjaft emocionuese për Burimin i ndjekim në vetën e radhës. Ky është momente ku ne mam fund përshëndetje sene, ku ne man fund i investoj 4.000 euro. A pi kujtohet ato 4.000 euro që i kum kërsy te për mëte, as një milioner nuk ditim e më kalëzu ku me investu që me i bot 8.000. Që ta është, unë e kom e vetë qëtetartë ku po ma rekomandojnë me investu. Unë paka shumë e kom një ide, po të këqyrëm nështë ta këta kanë një ide matë mirë. I kom 4.000 euro me investu, ku po ma rekomandojnë që me i bot 8.000, me dyfishu. Valoj në lotën e bastore. Lotë bastore, shumë rrezik bre. Edhe BKTA. Ku? BKTA. Me 2% normën e depozitimit, kështu që veç vjen. A din sa shumë ku ndodh me i bu 8000.
Vonon shumë. E po tash nëse dojmë me pas, a, qa të përpunaj, qa të përmushkon menja për me rritin investimin. A po ati punon a e konflikt interesi, zbën jo, absolut, veç vjen direkt. Po dua, hej, pa indirë. Po tut na pak musil në për qytet. Zëtë një, a më bërgjishës një pytje për kamer? Po një pytje më, hajt, okej, suksese. Një pytje në 7%, okej, suksese. Ku po ma rekomandën me investu 4.000 euro që i kom kursime? Në biznes. Ski, a? Nuk dhe. Për kamer? A kështë bretu? Po jo? Jo? Okej. Hala e ma shpese që të fishohen në punë të kësia, kërko nuk të fishohen. Janë punë të kësia, si janë për punë të kësia. Po, të si e për punë të kësia, po atërë kështë mirë me qenë milionën në bankë. Ku po ma rekomandën me investu 4.000 euro që me i butë 8.000? Në biznes profitabil veç. Edhe so ma shpejt që buon, se s'po kom shumë durim. Kripto. Kripto? Po. Okej. Okay. Me investu në kripto. Okej. Okay. Qfar kripto për shamu? Kote livore. Ha? Kote livore. Hej, ide e mirë. Faleminderit shumë. Në kripto njerëz. Unë e po ta një ide tjetër, po më të në edhe kripto po bëjka. A na përgjizesh një pytje për kamerë? Po jo? Po? Nesër po, që si kohet që to? Okej, okay, suksese. Po qysh investohet në kripto? Qysh me gjithë dikën që me vetë ne i kanë? Apo kupten, qysh me ratë e qaj, kush është aji që dhëtë me vetë? Kripto exchange. Hajde, pytje bashkë me qatë video jom të umorë. Qa jo tema përsën, ku po ma rekomandon mi investu? Apo përgjigjësh? E shkruva Crypto Exchange Kosova. Mi qiti këgja do opcione. Që kjo këka e para, mas shumë të reviews edhe këtë yllaj. Pas ka që kjo Xcoins.me Bitcoin, qa? Qa e para, që ta ma qiti. Dhe shkojna me Maps 0.1 këka. A shkojna vetëm? Qëto? Qysh? Me nëzitëgjetën parkinga. Qëto dikom për qëtë? Xcoin, që aja? Zdip së s'hina dhonë që anej. Po mu dëke shumë ju legjitime me hi, ka hymja këjqis të Xcoinsit. Për shëndetje, si jene? A jeni mirë? Që po galen? Burem Pacolli, jëm gazetar prej Nacionalës. Do shta me ardhë me marrë informata, unë e po du me bu një investim, një 4.000 euro, i kam me i bo 8.000. Kisha pas qef, s'po di qëfar shërbimi avrani veqina të Crypto Exchange Kosova, ju të partë të ndëllët, thash dhvi të këqyri që shështë. Këmbimore për shitblerjen e kriptovalutave, do më thonë të na... Dhe një zbani investime? Jo, investime jo, edhe analiza si këshila. Do më thonë veqëm shitblerjen e kriptovalutave. Okej, okay, pra me shku, s'po di, që ka mujna me bo, a mujna me full, me ne i kanë, kështë... O, është këto pronari jonë, pronari i kompanisë Xcoins. Njëtën e ti personale, merët me tregtim, analiza e tjerë, muj me thirë që kishë posë... Okej, okay. A mund është? Po. Okej. Okay. Të këqyrëm, pronari, a shta pronari, bra, që shta? Drejtoria, po mërë ka me tregtim. Qëre, së në kushton kur gjo me vetë. 4.000 euro të mdoja, të të me analizu mirë strukturën, ko gja një farë zyre e pas kanë këto. Unë e halos sakt s'pe di që ka bujnë këta. Do me thonë, nuk pe di funksionin. Përshëndetja, a mujna me hiqa ne? Qëshje? A e mirë? Qa po bënë? Bërim Pacolli prej Nacionales. Qështë po gajlenë? Am ke po? Të kom shpas një ka? Po bo. Kështo, une erdha e lypa Exchange Kosova për krypto, ju të parë të mdollet, se dija të karo me po ty një video, jo një video, plët video, që i veti që shme i bo për i 4.000 vë 8.000, e do me vonë, une dola në rrugë, i veta qytetarë cilëm ku po ma rekomandën mi investu, une i kom 4.000 euro me veti, njone, më tha në krypto, mu dëk për ideve ma të mira. Fillim e shte po ta tjetër ide, po krypto po mdohet ma stabile qëtasht për qëtasht me investu dhe që shpogom qefën. Pa u lodhë shumë. Mirë, a mujna me shku në zyre? Po, po dhe se të nalja unë e sëto, më falj. Hajde, shkojmë, vazhdoj. Që të sam për kom të keqë arë për, s'pojlo njerëzit me folë shumë,
në intervistem, e ke po, mu anku në dhe në komente, mu kanë anku shumë, për si të sanë, po veç, kur po hi, adrena, a mu i mullë që to? A, okej. Okej. Unë jam Baltoni, për ndryshe pseudonime e jam Crypto Capo, komuniteti i kryptos, po sa që është njojnë me pseudonimin Capo. Okej. Që unë i kom qëta është i 4.000 euro me vete, u shpon bën zama, sa dhe kri prejti, po tut në mos nuk i kom që to. A kështë mujt me bo diska ku ma kështë rekomandu me investu, që ishtë tek, njërë që sa ma shpik 8.000 unë po bën qëtë me i bo. Po jam shumë gëriti, mi dy fëshu. Ti përdo me i bo 8.000. Po, ta ma. Qëka më kështë? Tash varët se në qëfar termi dënë, se sigurisht ti je pe aty në shqiptore që dënë shpejt me dëfyshu pare. Bravo. Ajo mërko, kupto, duesh me investu, me blir një aset edhe me prit një kohë, nështëta një vjetë, nështëta dy vite. Okay. Ajo është, do më honë, investimi të aman në kripto, që në termin tonë, kështu thirët spot trading. Në opcion kështu për mu, që shpëllype, nuk po thu që sështë e mundër në isem pak ma... Opcion tjetër është një tjetër mënyrë ose metode tregtimit, për shumë në platformën Binance e ki futures. Do më në farë forme janë kontrata Bitcoinit, që ti mundësh me tregtu, ose ma konkretisht është një lloj tregtimi ku tregtuesit spekulojnë mbi çmimin e Bitcoinit. Unë sot që të kuptova 100%, pak a shumë logjikën, po besoj e kuptova. Me tilonën e për shembull 4000 euro e me mi but 8000 euro me metodën tonë që shqipa. Po do më mështi në challenge një farë forme. Pak a shumë, se ti koke e paske zyrën këto, koke me eksperiencë, plus e paske nuftën Crypto Capo, a vëden dohet pak me i najtë më ropa. Po, unë muaj për ty me bo këtë funë. Okej. Okay. Me marrë si challenge, edhe me... Me mi dëfishua? Me trektu, po, edhe me, dit, me ti dëfishu. Me mi bo 8.000 euro? 4.000 euro që i kom me vidi. 4.000. Okej. Okay. Po, na mujna me bo një deal. Okej. Okay. Unë... Po hi kështu personalisht. Okay. Po e marrë si challenge. Po e marrë fundet e tua. Edhe më malloni afat. Okay. 2 javë, 3 javë. Varsisht të shohëm që shem edhe me agendën. Edhe une. Po trektaj në logarin tone. Ku ti kime i depënu që ato fundet e tua 4.000 euro. Uh-huh. Edhe me ti bon 8.000. 8.000 kime mi bon. Këtu ne... Kështu po vendosim me të besu se, qëre, e kena me kamer, erdhëm këto, ishe edhe në Google. Edhe diçka. Kjo metode të rektimit është jashtë zakonisht e rrezikshme. Do më honë, high risk, high reward. Mishtin e jetët pak, që tash t'i spëdit tash, t'i so, t'i po garanton... Në marat përgjithsi, nëse i humbim fundet, do më honë... I qëtë tu ata? Po, une t'i kompenzaj. Që shpeshone që to për mu nuk ka win-lose, është win-win, me ka mirë jena, video e kena, plus ekskuj ko gja legjitim. Që ka du të me bo në akoni i prësit? A ke hop logari, a ke logari në Binance? Jo, ide s'kom, asë qka është. Du është me hop, ja. Okej, okay, a mujna që ta është i me njerë? Që kjo ko ka njerës? Qëre, unë e jëm proces të verifikimit, do me thonë, tashti e hopa logarin, e kom gjirë logarin, a ko nej ven, nej pik, ku mund është me marë informacione, dikon rjetës sociale, shqip për kripto? Na e kemi një grup të komunitetit, të ndë mund grup i komunitetit kriptos, kryesisht shqiptar, do mund të rajunit të ndë, Kosovë, Macedoni, Shqipni. Cilën platform? është në Telegram. Është në Telegram, është Crypto Eagles, kjo është grup, që është komuniteti. Ky tjetër, ky është një kanal i jemi, personal, edhe kjo është në Telegram, e këtu, personalisht, vetëm unë jap informata, ose analiza rreth tregut kriptovaluta. A më në gjithkosh me hi këto, a më i përshambullone, i thjesht me gjithë me hi? Kjo është public, është free, në më honë konë. Që ko emrin, që është tjërët? Kapograf. Kapograf. Po, në Telegram veç Kapo, gërë ofë, a po hëpë? Vesh me kështë qëpë. A, okej. Okay. Jo, me të. Okay. Kapograf. Okay. A e tjetra, që shë pak?
Crypto Eagles. Crypto Eagles me kë? Kërë y. Ja, ajo është me cë. Me cë. Anglisht. Okay. Crypto Eagles. Okej, okay, edhe është free për krej. Edhe ajo është free public. Okej, okay, pëpse, unë e tek që ta është po marrë vesh. Këse për marrë vesh që t'laj mëre, ej, ku jam ma herët, qëre, unë e erdhë momenti, me nëzirë 4.000 eurot, mu pas kam përzime letë një ftema, pëse, si gjësh. Ku i kum shti. Valton, që to janë 4.000 euro, cilë ato ne nështë anë i fatur. Malëshan, a? Vesh për me posën e se nina ma... Po, jo, shift tash ti e ke hop logarin, Binance tash ti mund është me shku të markatari, me bo deponimin, me bo pagesën, me mor faturën. Po, apo më kalëzën, sa ko sak të di kur me ardhë prap, me i mor 8.000 euro, 4.000 pe investoj, krypto kapo, po më thot që i kom me i bo 8.000, mu po më vynë me ditë so ko duhet, me i bo 8.000 euro. Maksimumi 4 javë. 4 javë. Ta bojmë edhe një sëqarim edhe i herë, këtë punë, po e bëj vesh për ty. Në mund kjo është një punë që e bëj personal për veti, edhe pse tash kom pazu që një ko shumë gjatë, dikon 5-6 muaj, së kom trektu që marrë me trektim, po hi me një challenge me ty, veç me ta bo, me ta dyfishu investimin. Okay. Se, ko gja mati jetu e liv këtu. Ko gja mati edhe, ko gja i emocionum jom njerëz, se po mdoket që më më fundira është fije ku që sa paret, bre po më dhimën, ko gja shumë i jepa. Hej, krypto kapo, fa im derit shumë, mas një muje, na po shkuj, na pëbuj, na pagesën edhe dëgjohemi. Hajde, let mirë. Hajde, tung. Hej, Arbër. I rashën fija, po më do këtë bona pare njeri. Ka ke dolje mre? Qito, ha? Përshëndetje. Si e? Qito, 4.000 euro, me i pru këtu të orka. Së përdi, a më nëshë... Po, 500 po mirë bekan. A më nëshë një fatur me ma bo, se sështë që s'pjo besaj, po edhe pak s'pjo besaj. Para me në të ardhën mas 4 jove dhe të konë këta më shilë, Kate. Fatura njerëz, 4.000 euro, me qëtoj moj për gjëtës. Me në gjithë po presë mu bo një muj. Ta është mu gjumë i natën, s'ko me marë. Isha Allah s'ko marë në i farë vendimi, dëgëtë shëmë. Na kena me ardhë, isot i kësët i 17, ja? Me 17 shtator, kalio, më stanin, me 17 shtator kena me ardhë, prap, me i marë 8.000. Së po di sakt me ta spjegu qka ko me bu, kë krypto ka po, po më fa, ko gja legjitim u dëka, na orber, ko gja i besu shumë u dëke kështo, edhe pas ka qitë zyre, plus i pat ratingat, reviewsat aty në Google, i pari më dull, të këqyrim tash, hej, qëre, për Facebook s'pju lodhe mo, bëma follow në Instagram, veç 2.000 followers a i kam. A ti bujna 10.000 edhe në Instagram e të knosh na krejt. 8.000 euro me 17.000 kom e ordhë mi morë. Isha Allah shkon gjithshka si pas planit. Ky ishte i tër materiali që kishim përgatitur për ju shikues të nderuar. Por të gjithë të tjerët, që nuk mund na përcjellën në këtë kohë, mos haroni të na gjeni në kanalin e Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë në Nacionale Videos në Facebook. Miru pafshim, nesër mbrëma.